Klubi i Ipswichit po mundohet në të gjitha mënyrat që kthimi i radhës në Premier League të zgjasë më shumë se herën e fundit, kur ishte vetëm një sezon si transit në elitën e futbollit anglez, dhe klubi ka përmirësuar ndjeshëm të gjithë qendrën stërvitore, duke investuar 30 milion pound në të me sisteme të ndryshme që pritet ta ndihmojnë që të kenë një avantazh ndaj rivalëve. Klubi ku bën pjesë dhe sulmuesi i kombëtares shqiptare Anis Mehmeti ka ndërtuar tashmë strukturën e re, duke përmirësuar ndjeshëm të vjetrën, që ishte larg çdo standardi që kërkohej për futbollin në këto nivele, pasi i përkiste fillimit të viteve 2000. Përveç se modernizuar si infrastrukturë, ajo është bërë një qendër e mirëfilltë teknologjike. Sipas East Anglian Daily Times, klubi ka investuar dhe në tualete teknike. Lojtarët duhet të regjistrohen individualisht para se t'i përdorin për të bërë urinën, pasi analizimi i kampionëve të tyre nga sensorët do t'i shërbejë stafit mjekësor të skuadrës për të kuptuar se si është niveli i dehidratimit të secilit gjatë stërvitjeve apo aktiviteteve fizike. Në ambiente janë instaluar gjithashtu dhe teknologji për tharjen e shpejtë të këpucëve, siç përdoret në resortet e skive në Austri, apo edhe skaner për kockat, që është sjellë nga SHBA-ja, në mënyrë që të gjitha testimet të mund të kryhen që në qendrën stërvitore në rast problemesh, pa pritur dërgimin e lojtarëve në qendra shëndetësore. Tani ka dhe një pishinë që përdoret për hidroterapi, kabina hiperbarike dhe për të ftohtin për rikuperim, një palestër moderne dhe një dhomë stërvitjeje në lartësi. Sipas drejtuesve të klubit, ky përmirësim i ndjeshëm bindi trenerin Gary O'Neil që t'i bashkohej këtij projekti, duke i dhënë lamtumirën Strasburgut, ku drejtonte më parë. Mirlind Daku ishte protagonist në fitoren e Spartakut të Moskës ndaj Baltikës me rezultatin 2-1 në ndeshjen e vlefshme për javën e katërt të Premier Ligës ruse. Sulmuesi shqiptar dha asist për Manfred Ugalde, i cili shënoi golin e parë të Spartakut në takimin e zhvilluar në Kaliningrad. Pas ndeshjes, Daku e cilësoi triumfin si shumë të rëndësishëm për ekipin, duke theksuar vështirësinë e përballjes me Baltikën në fushën e saj. Emocionet gjithmonë janë të mira kur fiton. E dinim para ndeshjes se ishte shumë e vështirë të luanim kundër Baltikës në shtëpinë e saj. Për ne është një fitore shumë e rëndësishme. Duhet vetëm të fitojmë. Unë dua të fitoj edhe nëse nuk shënoj vetë, deklaroi Daku. Sulmuesi shqiptar foli gjithashtu për bashkëpunimin me Ugalden, me të cilin po krijon një dyshe në repartin ofensiv të Spartakut. Daku tha se mes tyre ekziston një mirëkuptim i mirë futbollistik, pavarësisht se kanë pak kohë që luajnë së bashku. Unë e njoh shumë mirë Ugalden dhe e kuptoj mënyrën se si luan. Kam ndjesinë sikur kemi luajtur së bashku prej 3 ose 4 vitesh, kemi një mirëkuptim futbollistik, duhet të luajmë edhe pak më shumë së bashku dhe gjithçka do të shkojë mirë, u shpreh 28 vjeçari. Daku foli dhe për largimin nga Rubin Kazani, klub ku kaloi 3 vite përpara transferimit te Spartaku. Ai pranoi se ndarja nuk ishte e lehtë, duke pasur parasysh lidhjet që kishte krijuar gjatë qëndrimit në Kazan. Ne të gjithë e dimë se sa shumë gjëra kanë ndodhur me mua te Rubini, kam shumë miq atje dhe kam kaluar 3 vite, ndaj ishte e vështirë të largohesha. Por tani jam te Spartaku dhe dua thjesht të luaj këtu, tha Daku. Pas 4 javësh kampionat, Spartaku ka grumbulluar 9 pikë dhe renditet në vendin e tretë në tabelën e Premier Ligës ruse. Ndeshjen e radhës, skuadra e Moskës do ta luajë më 23 gusht në shtëpi ndaj Zenitit. Daku iu bashkua Spartakut gjatë kësaj vere pas largimit nga Rubini. Në 3 sezone me klubin nga Kazani, sulmuesi shqiptar zhvilloi 93 ndeshje në të gjitha kompeticionet, duke shënuar 38 gola dhe duke dhënë 13 asist. Berat Gjimshiti tashmë është edhe zyrtarisht me dokumente një futbollist i Al Diriyah në Arabinë Saudite. Procedurat burokratike nuk kishin përfunduar, ndaj klubi i Atalantës nuk kishte shpallur publikisht divorcin me kapitenin e kombëtarës shqiptare. Por kjo ka ndodhur sot, me një postim në faqen e klubit, që i ka dhënë lamtumirën futbollistit shqiptar, i cili u bë pjesë e disa prej faqeve më të lavdishme të historisë së këtij klubi. Pas 8 sezonesh e gjysmë me zikaltrit, Berat Gjimshiti transferohet te Al Diriyah FC. Atalanta njofton transferimin përfundimtar të Berat Gjimshitit te Al Diriyah. Mbrojtësi 33 vjeçar shqiptar përfundon kështu një periudhë emocionuese në Bergamo, pasi ka veshur fanellën e zikaltërve 334 herë dhe ka shënuar 10 gola. Këto shifra kanë kontribuar ndjeshëm në historinë e kohëve të fundit të klubit, duke kulmuar me trofeun e parë historik ndërkombëtar të Atalantës në finalen e UEFA Europa League më 22 maj 2024. me Gjimshitin si kapiten të ekipit. Familjet Perkasi dhe Paljuka, si dhe i gjithë klubi zikaltër, i shprehin falënderimet e tyre të përzemërta Beratit, jo vetëm për kontributin e tij në fushë, por edhe për angazhimin, përkushtimin dhe besnikërinë e tij ndaj klubit. Ata i urojnë atij fat të mbarë në këtë përvojë të re profesionale dhe për të ardhmen e tij, shkruhej në njoftimin e klubit. Taulant Seferi e ka nisur me vrull eksperiencën e tij si pjesë e Kayserispor në kampionatin turk. Pas dy golave në javën e parë të kampionatit, sulmuesi i kombëtares shqiptare i ka shtuar edhe një tjetër në javën e dytë në duelin përballë Sivasspor, ku aktivizohet Rey Manaj. Në fundin e pjesës së parë, Seferi u bë protagonist duke shënuar golin e dytë për ekipin e tij pas një kundërsulmi të shpejtë, duke mposhtur portierin Rey Manaj. Seferi mbylli sezonin e kaluar me 17 gola të shënuar me fanellën e Bodrumspor në kampionatin e kategorisë së dytë turke, ndërsa tani ka objektiv me Kayserispor që të sigurojë ngjitjen në elitë. Armando Broja e nisi si zëvendësues këtë edicion në radhët e Burnleyt, duke luajtur vetëm në minutat e fundit të barazimit 2-2 ndaj West Ham, por që me hyrjen e tij në fushën e lojës, ai u shfaq shumë më ndryshe sesa ishte parë në ndeshjet e mëparshme. Kjo shihet edhe nga statistikat që ka regjistruar SofaScore për lojtarin, sipas të cilave ai ka qenë perfekt në 11 pasimet e tij, të gjitha në gjysmëfushën kundërshtare, ndërsa ka kryer me sukses edhe të dy driblimet që tentoi. Ai është vlerësuar me notën 7 sa i përket statistikave të regjistruara. Ndërkohë, mediat që mbulojnë klubin, më saktësisht portali Burnley Express, i ka vendosur atij notën 6 për paraqitjen në minutat e fundit të sfidës që ndryshoi nga 0-2 në 2-2, edhe falë futjes në fushë të sulmuesit shqiptar. U lidh mjaft mirë kur Burnley u duk se po lëvizte topin shpejt në fundin e ndeshjes. Do të jetë interesante të shihet se çfarë ndodh në dy javët e fundit të dritares së merkatos, shkruante portali në fjalë për Brojën, duke iu referuar edhe lajmeve për një transferim të mundshëm të tij.